Plazhet e kalesat e pamonitoruara e kurudhore janë një problem i vjetër i Durrësit, zgjidhja të cilit nuk duket gjikundi. Vetëm njëra është kalese lishme dhe e ruajtur në zonën e plazhit, ndërsa 8 të tjera nga sektori e Kurullaj deri në Golem janë kthyer në rrezik për automjetet që kalojnë në top, por edhe për këmbësorët. Vetë qytetarët shprehen se shpesh këto kalesa e kurullore janë kthyer në burim aksidenti, deri edhe me pasoj vdekje. A keni frikë të kaloni në këtë rrugë këtu? Frikë është. Frikë se aty s'ka as tabela asgjë. Mungojnë të gjitha gjërat. E kështu që është frikë e madhe. Ka patur aksidente këtu ku kalon treni në këtë shina? Ka pasur aksident. Mendoni që duhet të ketë një trat tash në këtë kalesë kurullore? Duhet të ketë, por kush do ta bëj? Duhet të kishte se shumë aksidente janë bërë fjalar. Këtu edhe atje lart, po tash ti kaloj për fundin atje, po shumë aksidente janë bërë. Duhet të ketë marrë vesh ti, po këtu s'ka, nuk ka fond as jashtë puna e din ata, po. Patjetër do të ketë. Që të ruan te, domethënë këtë ambient po, ose. Po. Në spatim ka të rrugohet, do të ketë tra blokim rrugohet. Keni përshësi u kur kaloni këtu? Si kemi. Të gjitha ata që qarkullojnë në këto kalesa e kurullore duhet i bëjnë sytë katër, pasi mungesa e një trau në to rrezikon seriozisht jetën e tyre.